Ndërsa bëhemi gati tani të anonsojmë të ftuarën tjetër speciale të mbrëmjes. Është një këngëtare, historia e famës dhe sukseset e së cilës lind gjithashtu nga një format talentesh si Ethe dhe së Premtes. Ajo është në mënyrë të padiskutueshme një nga vokalet më të mirë të muzikës shqiptare, që është rritur ndër vite dhe që e vetmja mund të jetë ndër shumë këngëtarë shqiptarë që mund të sjellin një version dinjitoz të këngës Listen, një nga këngët më të komplikuara të repertorit të divës botërore Beyoncé. Ajo sonte ka vendosur ta sjell live dhe të komunikojë me ju përmes zërit të saj, zonja dhe zotrin, për të nderuar dhe për të kënaqur të gjithë fansat nga Kosova që ndjekin X-Factor sonte. Nga Gjakova vjen Flaka Krelani. Flaka Krelani, zëri i fuqishëm nga Gjakova, triumf në programin e Ethe dhe së Premtes, kur e nditet e dyta. Çmimi i Best Alternative në Top Fest. Çmimi i dytë në festivalin e fundvitit. Një nga fenomenet absolute të muzikës rock dhe alternative në Shqipëri. Listen, I am alone and this crossroads.
absolutisht e merituar. Na ke manitur, na ke manitur flakat. Është me të vërtet një nga performancat live që më ka emocionuar më shumë si spektatore. Bravo, bravo të qoftë. Nuk e di si është puna e këtyre talenteve që vinë nga Gjakova, ka një sekret kjo puna e zërave nga Kosova që i thyen xhamat me fuqinë e vokalit. Teoria është e ujë mirë që pinë. Jo, më është genetike, është në ADN kjo gjë. Dhe Simon Cowell po të shikon të ty, do të të kështë rëmbyrë me njerë, të të mërë të atit e ka të formatet e X-Factor të botëror, se është me të vërdet për të krenuar Shqipëria me artistit ty. Bravo. Shumë shumë falemderit. Bravo. Shumë falemderit për formuar shumë një skenë ti, të që është X-Factor. Edhe live, listen to Beyoncé, e pa imaginushme. Do të këtë ardhur shumë bukur dhe të këshikuesit. Flaka, Tanina, e thuaj ti. Sekreti Gjakovarve kush është, se kemi dhe festinën këtu nga Gjakova, kemi dhe të talentet të tjerë nga Kosova që nga shkërqenjë. Nuk e di, sekreti është vetë talenti. Aj x-i që shumica nuk e di, po ne e zbulojmë. Gjakovarve, dhe gjitha. Si po s'po them që edhe Kosova ka shumë talent, edhe Shqipria gjithashtu. Si po përcillet, si po përcillet x-faktorin në Kosovë? Po përcillet jashtëzakonisht shumë, është një talent show që më të vërtit po jep rastin që gjithë talentet në bashkë shqiptar të tregojnë vetën, edhe po përcillet jashtëzakonisht shumë, mirë po jo vetëm në Kosovë edhe në Shqipëri, po në barë botës po faqës gjithë më shqiptar. Ishte një zë kaq melodios dhe një këngë që na erdhi kaq bukur, ne të falenderojmë për emocionin që solle këtu për së gjalli. Ashtu siç këndojnë artistët e mirëfillët e vërtet të skenës, Flaka Grelani në X Factor Albania, përshëndetje edhe një herë Kosova. Faleminderit shumë. Faleminderit Flaka, shumë faleminderit që ishe sonte këtu.